هي جنة وطاب نعيمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall që na bani pjesëmarrës të dinit të vetëm të pranuar tek Ai. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall i cili dërgoi pejgamber dhe na zgjodhi në na bani nga ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Çdo send që ka fillim ka dhe mbarim. Pra siç Allahu Azza wa Jall zgjodhi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të jetë vula pejgamberëve, ditën e parë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ftoi njerëzimin në dinin e Allahut, pra kalojnë në vitet shumë shpejt ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam paralajmërohet me disa ajete në Kur'anin e Kerim se faktikisht misioni i tij dhe ka mbaru. Fatimja bia Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në fund të jetës së tij thonte: "Wa karba ala abata", asa dhimbje të mëdha përjeton baba im. Pejgamberi Allahut i përgjigjet dhe i thot: "Nuk ka vujqe dhe dhimbje baba it pas kësaj ditë. Dita e fundit, apo ditët e fundit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe sprovat e fundit të kësaj jete." Allahu Azza wa Jall zbriti një surë në Kur'anin e Kerim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi mesazhin e Allahut Azza wa Jall, se Allahu Azza wa Jall ja ban me dije Muhammedit sallallahu alaihi wasallam se misioni yt ka mbaru. Para të pregaditur që ta takosh Allahun Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim: "Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwab." Thot jo Muhammed, nëse përjeton fitoren dhe çlirimin dhe i shef njerëzit që tub grupe hin dinin Allahut Azza wa Jall, pra mbaroj misioni yt. Atëre përkushtohu ta falemndrosh, ta lartësosh Allahun Azza wa Jall, të kërkojsh falje dhe t'i kthesh tek Ai. Thot Abdullah ibn Abbas: nuk është pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
që ka madhru Allahun Azza wa Jall më shumë se sa pas zbritjes së kësaj sure. Pra dhe Omer ibn Khattabi e patmor Abdullah ibn Abbasin këshilltar të tij, ku pleqt nga muhaxhirët dhe ensarët gjetën e vetën e tyre diçka duke thonë: çdo njeri prej neve ka fëmijë, që dhe fëmijët mi bon me xhlisin e të mëdhejve. Dhe Omer ibn Khattabi radiallahu an deshti me abo me dije se Abdullah ibn Abbasi meriton të jetë me xhlisin ton. Atëre parashtron pyetjen Omeri dhe thot: cili nga ju na komenton suratun Nasr? Cili nga ju na tregon çka deshti Allahu Azza wa Jall të thot me këtë surë? Të gjithë komentuan. Abdullah ibn Abbasi thot: o prisi muslimanëve, unë kuptoj diçka tjetër. Çka kupton o djali Axhës pejgamberit Allahu? Tha Allahu me këtë sure e ka paralajmëru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se vdekjen e ke afër. Tha Omeri: ta pasha Allahun dhe unë nuk kuptoj diç, vetëm atë që e kupton ti. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë sure kuptoj se vetëm ka ngel pak qaste që të takohet me Allahun Azza wa Jall. Pra atë dhe ajeti fundit që i zbriti në Arafat duke qenë pejgamberi Allahut i hipën në dev: el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kur i zbriti kjo ajet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, qajti Omer ibn Khattabi radiallahu an e pyetën Omerin dhe i than: pse po qanja Omer? Tha: nga se Allahu Azza wa Jall në njoftoi se është plotsu feja. Tha: nuk plotsohet diçka, vetëm fillon të mangësohet. Pra Omeri e kuptoi se misioni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përfundoi. Para dhe Allahu Azza wa Jall zbrit të ajet që paralajmëron vdekjen e pejgamberëve të Allahut, që mos i godit befas shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra të Allahu Azza wa Jall zbriti ajetin, tha: inneke mejitun wa innehum mejitun. Te Muhammed je i vdekur dhe ata janë të vdekur. Dhe zbriti fjallën e Allahut Azza wa Jall në Kur'an i Kerim, që Allahu tha: wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa immit fa humul khalidun. Ne nuk e na bo asnjë njeri që të jeton për gjithmonë. Çka mendojnë se nëse ti vdes o Muhammed, ato do të jenë të gjallë? wa ma Muhammedun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul. Pra mos u befasoni, mos u çudit se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe pse gëzon pozitë të lartë të Allahu Azza wa Jall, megjithatë nuk kanë çdiç tjetër vetëm i dërguari i Allahut. Çka mendoni? Pejgamberët që cilët kanë ardhur para jush, ata kanë vdek. Pa atë thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim: efe immitte au qutilt. Tha nëse mbytësh, nëse vdes apo mbytësh, ato do të përmbisen nga feja Allahut. Dhe le ta dinë se ata që e braktisin dhe përmbisen nga feja Allahut, Allahut Azza wa Jall nuk i bojnë dham. Pejgamberi Allahut e kuptoi mesazhin e Allahut. E kuptoi se Allahu Azza wa Jall përgatit pejgamberin e Allahut shpirtërisht që të takohet me Allahun Azza wa Jall. Përkat pejgamberi Allahut fillon të përshëndetet me të gjallë dhe të vdekurit. Dhe isa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillon të njofton të pranishmit. Shokët e tij disa tërthorazi
e disa direkt që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm i numëron ditët e fundit që takohet me Allahun azza wa jall. Transmeton Xhabiri i cili thot: e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në haxhin e lamtomirës. I për në deve pejgamberi Allahut i pa gjujt gord dhe i thonë të njerëzve: o njerëz, khudhu anni menasikekum, e janë i dhe mësoni dispozitat e haxhit. La'alli la alqakum ba'da amihim hadha. Sa she mundën ndoshta nuk do të takomi pas këtij vit. La'alli la hujju ba'da ami hadha. Ndoshta nuk do të kem fat, nuk do të kem jetë që ta kri dhe një haç. Për këtë arsye haxhi e mor emrin haxhi lamtomirës. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përshëndette me të gjallit, me shokët e tij, ka se dinte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se kjo është haxhi lamtomirës i tij, haxhi fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu një gru te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoi diçka. Te pejgamberi Allahut i premton që t'i jep radhën e arshme. Dhe kjo grua i thot: ja Muhammed, nëse nuk takoj ti, thot, eja tek Ebu Bekr. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kthehet prej haxhit në vitin e 10 të Dhulhijhes. Kalon muaji Muharram dhe në muajin Safar apo në muajin Dhulhijhe pejgamberi Allahut dërgon Muadh ibn Jabelin në Yemen thirrës e ibn Deve. Ja lën porosit e pastaj pejgamberi Allahut e përcjell deri në skajin të Medinës dhe i thot: ja Muadh, ndoshta herën e ardhshme kur të vish në Medinë nuk do të më të takosh. Ja Muadh, ndoshta radhën e ardhshme kur të vish në Medinë nuk do të kesh fat të takosh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ja Muadh, radhën e ardhshme do të kalojsh ndoshta pranë varrit tim. Qajti Muadh ibn Jabeli radiallahu an. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drejtohet ka Medinja dhe thot: më të afërmit, më të dashurit tim janë të devotshmit, ku do qofshin ata dhe prej ka qofshin. Qajti Muadh ibn Jabeli dhe përshëndetet pasi që e përqafon me përqafimin e fundit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund të muajit Safar në vitin 11 të Hijrit, vjen Xhibrili alayhis salam dhe jep selam pejgamberit Allahut dhe ja çon një selam të Allahut azza wa jall, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shkon të përshëndetet dhe me të vdekurit, që të ban dua dhe lutje për të vdekurit. Dhe zgjon Ebu Muwayhiba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: ja Ebu Muwayhiba, e janë të shkojmë në Warezat e Baqi'. Jep selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i jep selam dhe i përshëndet me përshëndetjen e fundit të vdekurit duke qenë gjallë. Pastaj i drejtohet pejgamberi Allahut Ebu Muwayhibes dhe i thot: ja Aba Muwayhibe, ma është dhënë rasti që të zgjedhë,
Mo ka dhonë qelësët e depove të dunjas, dhe mo ka dhonë rasti që të zgjedhi që të jetoj gjatë, e pastaj të shkojnë gjennetin e Allahut, apo të zgjedhi që të vdes tash dhe të shkoj te Allahu. Kur ndëgjon Ebu Muwajhibe, që e pat liru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot ja Rasulullah, zgjedhe që jetosh gjatë, e pastaj të shkojsh te Allahu azza wa jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la wallahi ya Aba Muwajhibe, jo pasha Allahun ja Aba Muwajhibe, laqad ikhtartu liqa'a rabbi wal janna, kam zgjedh takimin me Zotin tim dhe gjennetin e Allahut. Transmeton Abbasi, i cili tha, e pash një ëndër, dhe shkon Abbasi që t'ja dëfton pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pash një ëndër, sikur që toka u ngritte me një litar të fuqishëm të hollë në qiell. Tha e pyeta komentin e kësaj ëndre, e pyeta për komentin e kësaj ëndre pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi Allahut, ja Abbas, tha kjo ëndër sinjalizon dhe tregon vdekjen e vllavit tuaj, pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pa transmeton Ebu Said al-Khudri radiallahu anhu, tha pejgamberi Allahut majti një fjalim, dhe në mesin e fjalimit tha pejgamberi Allahut, një rob prej robëve të Allahut, Allahu azza wa jalla boni që të zgjedh të jeton gjatë dhe dunjan, apo të zgjedh ahireti dhe të shkon te Allahu. Tha ki rob e zgjodhi që të shkon te Allahu dhe e zgjodhi ahireti. Ebu Bekër Siddiku në mexhlis, kur ndëgjoj Ebu Bekër Siddiku, tha ja nisi me qajt. Tha Ebu Said al-Khudriu, në atë kohë që ditëm dhe tham, qka ka për të qajt? Një rob prej robëve të Allahu, Allahu jep shansën që të zgjedh ahiret dhe gjennet apo dunja, dhe ki rob e zgjodhi gjennetin dhe ahiret, qka ka për të qajt në ta? Tha mirë po pasi që u sëmu pejgamberi Allahu, dhe vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptuam, sa i robi për qëllim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për ata ma i mpreti, ma i ditur nga ne ish Ebu Bekër Siddiku radiallahu anhu. Pejgamberi Allahut përshëndet të gjallë, përshëndetje dhe të vdekurit, del pejgamberi Allahut në Uhud, pa të ngalu më shumë se 8 vit, që me dashamir të ti që qëndruan besnik me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mundajt, u lot pejgamberi Allahut për to, sikur që dëshiron të pejgamberi Allahut të i thonde, të janë qastet e fundit fëmija që lutem për ju, o ju vlezrit e mi, nga se ju jeni të parë që na keni parapri neve, së shpejti dhe ne jemi t'i kur jo. Pasaj pejgamberi Allahut duke u kthi me Ebu Muwajhiben në shtëpi, kalon pranë Aishës, dhe i gjen Aisha e cila e kish lidh kokën e vet duke thonë, wa rasa, asa dhimje të mëdha kam në kokë. Tha pejgamberi Allahut, bel ana wa rasa, oja Aisha jo ti, dhimja jote nuk krahasohet me dhimjen tim, kam dhimje të kokës të mëdhaj,
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si transmeton Ibn Abasi, ishte ejtë. Nga se tha Ibn Abasi, Jaumul Khamisi wa ma adrake ma Jaumul Khamis. Dita ejtë edhe çka dini ju për ditën e ejtë. Said ibn Jubair e pyet Abdullah ibn Abbasin dhe thot çka ka ndodhur ditën e ejtë. Tha dita e ejtë është dita kur ja ka nisën dhimbjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhimbjet e vdekjes. A nuk kemi pa njeri siç thot Aisha, që posedon të dhimbje si kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po dit, kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ja Aisha, unë kam dhimbje të mëdha të kokës. E pastaj i tha pejgamberi Allahut, mos ke derdhja Aisha, pse të dhem koka ti. Nga se nëse vdens, oj Aisha, unë do t'jem ai i cili do të pastroj. Unë do t'jem ai i cili do të qefinos. Unë do t'jem ai i cili do të vorosi dhe do të bëj namazin ti. Aisha nuk e kupton të se pejgamberi Allahut vërtet është i smur. Pra ti tha pejgamberi Allahut, i tha pejgamberit Allahut, ta vërtet do t'i bajnë sheket këto. E pastaj në mbrëmje, do ta kishe sjell një gruar takën time në shtëpinë tim. Pejgamberi Allahut bosqesh. Pejgamberi Allahut bosqeshet me Aishën. Ka se pejgamberi Allahut përjeton të diçka, ndërsa Aisha ende se pa të kuptu se pejgamberi Allahut vërtet është i smur. Për këtë arsye, i shtohen dhimbjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot pejgamberi Allahut, o Aisha, ende për një dhimbjen e delës që e hang e ngrana në Khajber. Ma duket Aisha se ka ardhur koha që të ndërpritet në damar. Ma duket Aisha, prej delës të zërruar në Khajber, ma duket se ka ardhur çasti që do të ndërpritet jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në natën e Mejmunës, pejgamberi Allahut të dobësohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dobësohet, derisa i fton të gjithë bashkëshortet e tij non që ishin atë kohë, dhe merr leje. Më lejoni që të kaloj edhe ato ditë që më kanë ngel me këtë smunje të dhome Aishës. Kërkon leje pejgamberi Allahut nga gratë e tij, që mos të lëviz për çdo natë nga të njonë, ka se kjo është eron për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ja lejojnë pejgamberit Allahut gratë e tij. Ngritet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes Abdullah ibn Abbasit, Ali ibn Abi Talib, mes Abbasit dhe Ali ibn Abi Talib, dhe i shkojnë kam gjak pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe dërgojnë të dhome Aishës. Tha Aisha radiallahu anha, kur ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhomën tim, i shtohen dhimbjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe më tepër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha i shtohen dhimbjet derisa e humb dhe dije. I beta fikt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gritet pejgamberi Allahut pej të fikt, dhe pyet dhe thot, a sallon nas? A e banë namazin, a u falen muslimanët? Tani jo, ja Rasulullah të presin. Ta pregadit në një ujtë të bajnë një tosh ndoshta temperatura e lartë do zvoglohet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta pregaditëm një enë, e morëm nga Hafsa
Dhe i hedhëm duj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ra të fikt. Zgjat pejgamberi Allahu dhe thot: "E sallu nas?" A kanë kri namazin. Ishte namazi i acis. Dhe njoja Rasulullah të pres, të pregadit në një uj. Verpoj pejgamberi Allahut e pastaj e pa vetën të pa aft. Që ti përgjigjet muezinë që asnjëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk pat mëgu. Amuru Ebu Bekr fel yusalli bin nas. Urnon Ebu Bekrin që të krin namazin. Aisha radiallahu anha i thash ja Rasulallah, Ebu Bekri e ka zemrën e but, kjanë shumë nuk ndëgjohet zanë. Le dale imam Omer ibn Khattabi radiallahu an, amuru Ebu Bekr fel yusalli bin nas. Tha urnon Ebu Bekrin që të ban namaz. E përsërit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 herë. E pastaj thot: "Ya Allahu wa Rasul, illa Ebu Bekr an yusalli bin nas." Ka është dakord Allahu dhe pejgamberi Allahu që t'i prinë në namaz muslimane vetëm Ebu Bekr. Ebu Bekri radiallahu an i prien namazit dhe fal namazin e jacis. Të nesër pejgamberi Allahu t'i se mur në shtëpinë e Aishës. Kalon Abdullah ibn Abbas pranë ensarëve dhe i gjenë të qajt. Pejgamberi Allahu t'i pyet dhe i thot ensarëve: "Pse po qajnë?" Tha: "Po qajmë se na mungon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të jetë pranë nesh." Hir Abdullah ibn Abbas e njofton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E mbledh vetën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes Abbasit dhe Aliut. Del në xhami pejgamberi Allahut. Ko Ebu Bekr Siddiku pa dal imam në namazin e drekës. Kur isha Ebu Bekr, të ndonë Ebu Bekri t'ja shlën venin pejgamberit të Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Rria Ebu Bekr në ven." Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Më ulni afër Ebu Bekrit." Transmeton Ameshi i cili thot: "Filloi Ebu Bekr Siddiku radiallahu an të shiqon pejgamberin e Allahut kur binte në ruku pejgamberi Allahut, binte dhe Ebu Bekr. Si të del imam Ebu Bekri për pejgamberit Allahut. Ebu Bekr Siddiku e la imam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nga se Ebu Bekr Siddiku nuk ishte dëshirë që të i pri namazit duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ali namaz, pejgamberi Allahu të lidh kokën me një pëlhur të zezë. Olat në mimber pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kja është fjalimi fundit i pejgamberit Allahut që e majti pranë të pranishmë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Më besnik nga umeti im me pasuri dhe familje ish Ebu Bekr Siddiku radiallahu an. Me pas qenë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam merë dikan mik do të kish bo mik Ebu Bekr Siddikun radiallahu an. Mirë po i dërguari Allahut është mik i Allahut. Allahu e zgjodhi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të ban mik, si që zgjodhi Ibrahimin alayhi salam. Ka ngel mes neve dhe Ebu Bekrit vëllazëria në Islam. Për ata tha vlezër,
të jëllëdirë që i keni të hapër në xhami të mbyllë. Peshtë në derë. Dera Ebu Bekër Sidikut ngel e hapur. Tha e njerëz, tha ansarët, janë ata që do të humbin në umet. Ansarët janë nga mesi im, janë besnikët e mi. Do të pakohen ansarët në umetin tim si që, dhe do të bëhen atë shpak si kur kripa në gjellë. Apo thuat, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ansarët do të jenë në këtë umet si kur kripa për gjellë. Pra ta tha ju lezë, nëse njani prej jush, Allahu ju ngarkon me ndonjë detyrë, Allah fil ansar, jo përoses që të selni mirë me ansarët, pranoni e të mirët e tyre, të i kaloni lëshimet dhe gabimet e tyre. Pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bartët e këdhome e Aishës radiallahu ta'ala anha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jenë Abdullah Mesud që të viziton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E prek në kokë, thot Abdullah Mesudi ma gjek të dorën, temperatura e lartë që e përjeton të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thash ja Rasulallah, inneke letu aku aken shedid, për të jetoj dërguari Allah, përjeton një dhimbje të madhe. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Aba Abdurrahman, tha ne pejgamberët i përjetojmë dhimbjet sa di burra nga ju. Tha Abdullah Mesudi, për ata dhe shpërblimin e keni të difishuar. Tha po pejgamberi Allah, nuk e të godit një musliman një musibet, një dhimbje, një telash, vetëm se pastrohet nga mëkatet, si i bin mëkatet, si bin gjethet nga pemat në vjesht. Abdullah Mesud e vizitoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur të jetë dhe njani prej shokëve të mi të kun. Tha ja Rasulallah, të ftoj me Abu Bekr. Eshti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulallah, të ftoj me Omerin. Eshti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulallah, të ftoj me Osmanin. Të ftoj me Osmanin. Jenë Osmanin. Dhe ondri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ullë pejgamberi Allahut afer dhe i përshpërit diçka në vesh. Othman ibn Affanit. Dhe transmeton Aisha e cila tregon dhe thot, a i përshpërit të ndërsa i ndryshon të fitira Othmanit. Qka i përshpërit? Othmanit pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut e njoftoi Othmanin e të lashës prova që i kanë me godit. Pra ta i tha me një vend, ja Othman, të bërgozoj me gjennet. Pas një musibeti, një të lashe që ka me të godit. Ja Othman, kanë me ardhë njerëz, me të gjvesh këmishën, mos e gjvesh. Me të gjvesh këmishën e khilafetit, mos e le. Pra ta Othman ibn Affani, emanetin e pejgamberit Allahut të qoj në vend. Aisha transmeton dhe thot, ja pa po vjen bia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila hecte si që hecte pejgamberi Allah, Fatimi, e vetëm abi që i pat ngel pejgamberit Allah nga gjithantarët e ngusht të familjes e ti. Gratë e pejgamberit Allah ishin tek pejgamberi Allah. Vjen Fatimja radiallahu ta'ala anha, vjen dhe e shëdh pejgamberin Allah, arrin të dera,
kish zakon pejgamberi Allahut je del Fatimës ta pret të derë. Kash babë, mungon të Fatimës babja që e pat bos, ja pat mësu dhe e pat mësu zakon që të del ta mirë pret të derë. Kurin e shef pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të shtrirë, efton Fatimën, pas i qanë Fatimja radiallahu anha, efton në ullë në anën e majt apo në anën e gjaf. Dhe ja ban me dorë Fatimës radiallahu anha, ma afro veshin e i Fatime të tregoj diçka. Afron veshin Fatimi, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i Fatime, për çdo vetë Gjibrili a.s. ma ka përsërit Kurani Kerimin ka njëherë, në këtë Ramazan të fundit, ma ka përsërit diherë, ta beshof oj Fatime se e gjeli ma është afru, dhe ndoshta janë këto qaste dhe ditët e fundit, qajti Fatimja radiallahu anha, tha i Fatime, ti e bia ime që e para nga antarët e familjes tim, do të vdis pas meje, qajti Fatim. Pësta i tha pejgamberi Allah, oj Fatime, a nuk e kënaqur që të ish zotëresha e grave të muslimanëve në xhennet, apo grave të umetit tim qeshi Fatimja. Aisha radiallahu anha e pit Fatimën dhe i thot, oj Fatim, që do të regoj pejgamberi Allah, tha nuk e publikoj fshatsin e pejgamberit Allah. Tha i Fatim, tha o që dita pse qajte dhe qeshe me një mexhlis, tha më trego çka të tha kur qeshe, tha nuk e publikoj sekretin e pejgamberit Allah, e pas dekës pejgamberit Allah. Tha Aisha e pyta Fatimën, se çka i tha pejgamberi Allahut më tregoj, atë që e tregoj Fatimja radiallahu anha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përjetonte dhe ditët e fundit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa caktuan Ebu Bekër Sidikon që i të i prin namazit. Transmeton e nesi i cili thot, ditën e fundit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte dita e han me 12 Rabiul Awal të muajin në vitin 11 të Hijretit, do të hedhë shiqimin e fund. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve dhe dashamirëve të tij, në namazin e sabahut, pejgamberi Allahut shpalos dritarën nga dhoma e Aishës. Enesi tregon dhe thot, ishmi namaz, në namazin e sabahut namaz, kemi qenë duke o spravu namaz prej gëzimit. Ta pejgamberi Allahut shiqon, i shiqon shokët e tij, e shiqon kontributin dhe sakrificën e tij, i shef të radhitur në saf, dhe Ebu Bekër Sidiko i prin namazit, dhe i shkëlqen fitira pejgamberit Allah. Bosqeshet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, ela hel balagt Allahumme feshhed, a kom thova e përcel e manet, ja Rab, dëshmo se e kam përcel e manet, këto janë dëshmitarët e mi që i kam para meje. Rekomenduan shokët e pejgamberit Allahut, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bo më mirë. E edhi shiqimin e fundit, ditën e hanë, në namazin e sabahut,
e shlon për erdhen. Zonë shokët e pejgamberit Allahut duke mendu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bo më mirë. A nuk e dirin se kja shiqimi fundit qalli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të tyre. Pejgamberi Allahut të gëzuse e përqelli emanetin e Allahut azza wa jall. Pejgamberi Allahut pat pregadit ushtrinë e Usamës, djalin e të dashurit të tij. Dhe insiston të pejgamberi Allahut që të niset ushtria Usamës. Mirë po Usame ibn Zeid u për ndalë në skajt Medinës, ka se pejgamberi Allahut të sëmur, dhe nuk e dishin çka do të banë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Janë Usame ibn Zeid, para ditën e hanë, i jap selam pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahut i shtrirë, merë të fletë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ish fuqi që ti delzani. Atër ngrit duart pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj i zbrit duart në qoksin e Usamës. Thot Usame ibn Zeid, e kuptova se pejgamberi Allahut lutet për mu. Nuk mundi që ti flet Usame ibn Zeidit, djalit i dashuri, i birit të dashurit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiallahu anha, tha pejgamberi Allahut ishte në prenin tim. Hin Abdurrahmani vllau i Aishës, djali Ebu Bekër Siddiqut radiallahu an, dhe në dorën e tij kish një misvak. Pejgamberi Allahut e shiqonte misvakin. Dhe i thash, ja Rasulallah, a e don misvakun? S'kish fuqi të flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përpo se kishte një enë me ujë, eshtin të dorën e plante fytyrën dhe thonte, para se ti kejtë si zani la ilaha illallah, inne lil mauti la sekarat. Allah është i vetëmi që meriton adhurimin, vërtet vdekja ka dhimi. Dhe thonë të pejgamberi Allahut, më banë durimtar o Zot ndaj dhimjeve të vdekjes. Tha pejgamberi Allahut, më sjell mikfaki. Tha Aisha radiallahu anha, e mora e përtipa e shtipa misfakun, që të jetë ma i but për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj ja dhash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të pastron dhomët e tij. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhomë, tha shpërlante gjuhën e tij, e shpërlante fytyrën e tij, e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi të shiqohej lart në qiell. Thot Aisha, ata dëgju pejgamberin Allahut kur ishte gjallë, që pa thonë se asnjë pejgamber nuk vdes, pa e pa vendin e tij në xhennet, dhe pa i dhonë zgjedhje, a don të jeton Allah, apo të shkon të Allah. Ta filloi të shiqohej lart në qiell. Tha e kuptova se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është duke pa vendin e tij në xhennetin e Allahut, dhe e kuptova se Allahu e bën që të zgjedh. A dëshiron të jetosh ala gjallë, apo të vdes dhe të shkojsh te Allahu? Ta pejgamberi Allahut fjalën e fundit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, barrafiqul ala, jo tha, po e zgjedhi mikon më të lartë, po e zgjedhi mikon më të lartë. Ta Aisha radiallahu anha, e kuptova se pejgamberi Allahut nuk po na zgjedh të jeton me neve. E kuptova se pejgamberi Allahut është përmallu të takohet me Allahun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zgjedhi që të shkon te Allah.
Transmeton Ibn Abbas. Ta manetin e fundit që mujtë të shqiptoj, që të shqiptoj pejgamberi Allahu, ishte fjallë, namaz, o umet namaz, dhe atë që e kini në dorë, pra të ropë që e kini në dorë, apo disa djetarë thojnë dhe zeqatin të ipni oju musliman, ta e përshparit të namaz, deri sa s'kish fuqi mo të delzon e ndëgjojshmi fjallën namaz nga gjokësi pejgamberit Allah. Kishte derti i par i pejgamberit Allah, si do t'i ketë punë ummet i ti pas ati me namaz. E dita, qka e prokopon të pejgamberin Allah, ndërtimi varezë. Pa të tha pejgamberi Allahut, Allah i molkoft qifotët dhe krishterët, nga se varezat varët e pejgamberve të tire i shëndruan në faltore në xhami. Dhe thonë të o, Zoti madh, mos e ban në varin tim, idhoj qa dhorohem unë në ta. Pejgamberi Allahut e zgjodhi qkon të Allah. Dhe Aisha tha e me shti u dorën në enën me uj, doke e fshisit e ti fitirën e ti bjen dorë. Pejgamberit Allah që e koptuam vdic pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Ebu Bekër Siddik dhe shumë shok të pejgamberit Allah të shpërndar, nga se menduan se atë dit ka bo ma mirë pejgamberi Allah. Njani prej atin dhe Ebu Bekri pa qku të gruja e dit në skajt të Medinës, apo që e kish në jashtë Medinës. Dhe sa i dashur i ti, miko besniko i ti, i dhjedhur i Allah të lansot Ebu Bekër Siddiko në radiallahu an. E rësohet Medinja, hotohen muslimanët, thotë Enes ibn Malik, atë ditë kur ka hi pejgamberi Allahut ka driqu gjdo sen në Medinë. Ditën kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e rësohet gjdo sen në Medinë. Publikohet lajmi, se vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hotohen muslimanët, mesin e të cilve dhe Omeri radiallahu an, i cili thonë të nuk ka vdek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pa i ka shku të flet me Allah, si të shkon të Musa i biri Imranit, 40 ditë veçon të me Allah, do të vjen Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe munafikëve që pretendojnë se ka vdek pejgamberi Allah, do t'ja kput kam dhe duar. Kishte qëndrimi ati të guximshëm. Mirë po ndëgjone dhe përjetone përjetimin dhe qëndrimin e të dashurit të pejgamberit Allah që çdo herë në sit e njerëzve ishte i butë. Si thon Imam Kortobio, ma i fuqishmi matrimi këti ummetit. Pas pejgamberit Allahut ishte Ebu Bekri. Dhe vërejnë ditën e vdekjes pejgamberit Allahut. Jenë lajmi të rënditës të Ebu Bekër Siddiku radiallahu an, i bkalit Ebu Bekri. Vjen dhe i shef musliman të otuar. Vjen dhe ndëgjon Omerin duke piskat se s'ka vdek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekr nuk i flet as njanit. Hi në xhami, e pastaj hin të dhome Aishës, ku ta gjeje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shtrirë të mbulu. Ebu Bekr e shef të dashurin e ti të shtrirë në dhomën e Aishës, i mbuluar me qarshaf. Ullët e koka Ebu Bekër Siddiku radiallahu an, ja zbulon të dashurin ti fitirën,
E shiqon pejgamberin e Allahut me shiqimin e fundit. E puth në balë. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe thot: Ja Rasul Allah, pasha Allah, unë të kena pas në vend të babës të nonës. Atë vdekje që Allah e shkujti për bita Ademit e shijovë. S'ka vdekje për ti ma, ja Rasul Allah. Qanë e Babekër Siddiku radiallahu anë, kur e shef pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të shtrirë në dhomë, e puth në balë, e mbulon Ebu Bekër Siddiku radiallahu anë, e pastaj del që të vazhdon me misionin e pejgamberit të Allahut, që të barte manetin e Allahut, del dhe i shef musliman të uhtuar. Omeri bërtet, nuk ka vdek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. I thot Ebu Bekri, heshtja Omer. Omeri nuk hesht. Thot Imam Kordobiu, ja pa Ebu Bekri Siddiku e cili e kishtë plagosur zemrën e ti. Mirë po situata e lip që të përqëndrohet, që të tregon se mesazhi dhe emanetit Allahut, mesazhi dhe emaneti Allahut vazhdon dhe pas vdekjes pejgamberit Allahut. Thot Ebu Bekri, men kana ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden kad mat. Ato që deri sot e kanë adhuru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka vdek. Ndërsa ata që adhurojnë Allahu, Allahu është i gjallë dhe asnjëherë nuk vdes. Dhe lexon fjalën e Allahut, wa ma Muhammedun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma ta'u qutilan qalabtum ala a'qabikum. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është diçka tjetër vetëm i dërguari i Allahut, që i kanë parapri dhe të dërguar para ti. A nëse ai vdes apo mbytet, jo jeni ata të cilët përmbyseni dhe lini fen Allahut. Thot Omer, kur i kam dëgju këto fjalë pasha Allah, sikur atë ditë me pas brit këja jetë. Thot Abdullah ibn Abbas, muslimanët u hutuar, derisa e kishin harru këta jetë sikur mos me pas qenë. Tha Omer, kur ndëgjova nga Ebu Bekri këtë ajet, tham që mu pren kam më shluan, dhe kuptova se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vërtet pas ka vdek. Qajti Omeri, qajti Othmani, qajti Aliu, qajtën shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në veçanti qajti Fatimja, e cila tha, Fatimja radiallahu anha, tha sot e ngushtlojmë Gjibrilin a.s. Gjibrili unda me të dashurin e ti. Shkon Ebu Bekri dhe Omeri, ti japin nga jeret nonës e ditë të pejgamberit u Muhamedit. Plaka raskapitur e lodhur, e gjenë duke qajt, i japin nga jeret dhe i thënë ja o Muhammed, mos qaj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë që e ka gjithë Allahu e ka më të mirë se atë që e kalon këtë dunjo. Tha o Muhammed, s'po qaj për ata, ta po qaj se vahji shpallja më nuk në vjen. Gjibrilin a.s. e kishim misafir ta, për ditë shumë më nuk në vjen.
A në arruat se kjo është i dërguar i fundit, s'ka pejgamber mas ati, s'ka shpallje pas vdekjes së tij, s'ka vizit të Gjibrilit a.s. Qajti Ebu Bekri dhe Omeri, për shkak qajte sa Umajmenit, s'ka më wahi pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rata Fatimja tha sot e ngushëllojmë dhe Gjibrilin a.s. Sot Fatimja ngushëllon Gjibrilin, nga se nuk do t'i shbej në shpallja mo një njeriut në tokë pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tronditët Medinja. Muslimanët me njerës gjodhin Ebu Bekrin më kamës të ti, që mos të lënë hapësirë për munafikët, që të shfrytëzojnë në rastin vdekjen e pejgamberit Allahut. Pra dhe pejgamberi Allahut ditën e hëntën ditën, ngeli shtrirë në dhomë dhe ditën e martë. E pas ta i tha Aisha, si ta pregaditmi pejgamberin e Allahut nuk dishim. Të të lajmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata gjveshmi prej teshave, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, apo të lajmë me tesha nuk e dishmë. Aisha transmeton dhe thot, na zuri gjumi të gjithëve në dhomë, e ndëgjojmë një zonë, që duhet lanë pejgamberin e Allahut me tesha. Ali ibn Abi Talib tha, filloi Ali ibn Abi Talib pas një ditë. Tha lëmtova te pejgamberi Allahut mos po gjejnë ndonjë nditërsi. Tha pasha Allahu nuk gjeta në ta asgjë dhe thash, tibte hayyan wa maytan ya Rasulullah. I këndshëm i pastër ke qeni gjallë. I këndshëm, i pastër po je dhe i vdekur. E lajtën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam bitesh. Kush do t'ja fale gjenazë? Kush do del imam në gjenazën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Disa thuan se s'kan pas imam, se është e vërtet. Ebu Bekri imam i muslimanëve. Megjithatë pejgamberit Allahut ja falen namazin në vetë të gjithë, grup e grup. A dini përse vëllezër të ndërsh, që të morin fadiletin e imamallakit, nga se pejgamberin e Allahut e kanë pas imam dunja dhe do ta kenë në ahiret. Para ata në këtë formë ja falin pejgamberit Allahut gjenazën krejt sikur me qenë gjemati pejgamberit Allahut dhe pas vdekjes së tij. Ja falen të gjithë, o lëtën të gjithë. E pas ta i rënë dilem ku do të varroset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa thanë, varroset pejgamberin Allahut ta varrosmi te minberi. Disa thanë, ta varrosmi pejgamberin Allahut te varrezat e muslimanëve. E të qerë thanë, ta varrosmi pejgamberin Allahut në faltoren e tij. Vjen Ebu Bekr Siddiku dhe thotë, pejgamberi Allahut varroset në atë vend ku ka vdek, nga se Allahu pejgamberëve të Allahut nuk ja merr shpirtin vetëm në vendin më të dashur të tyre ku kanë dëshirë më varros. Varroset tek dhoma e Aishës. Varroset tek dhoma e Aishës. Përgatitet varri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qefinoset me 3 qefina të bardhë, me bes të ardhur nga Jemeni. E pastrojnë pejgamberin Allahut Ali ibn Abi Talib, Fadl ibn Abbas. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e pastrojnë Fadl ibn Abbas dhe Abbas. Dhe e shlojnë në varr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e mbulojnë. Fatimja takon e Nesi, që thot Enes ibn Malik, pasha Allah, nuk e kena mbulu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe
vetëm se zemrat si kemi pasën, si që i kemi pas kur ka qenë gjallë. E Fatimja e pretenesi dhe thot: kejfe tabet enfusukum en të huthu ala Rasulillahi turab. Ja Enes, si bod bol të mbuloni me dhe pejgamberin Allah. Ja Enes, a mon bënët bol të mbuloni me dhe të dërguarin e Allah. Shpërthen në vaj në Medine, pasi që të dvoroset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i cili pas vetës e ti nuk la dinar dhe as dirhem, a i cili natën e mramet e Aisha nuk kishin vaj gaz të kallin lomën, a i cili nuk la trashëgim pas ati, po e la dinin Allah dhe diturin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, varoset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të realizohet thonja e tij që ja tha Fatimës: la karbahu ala ebake ba'da al-yawm. Ska mos prova, ska dhimje për babën tanë pas kaj ditë. Ska dhimje për pejgamberin Allah. E lën vetëm Fatima. 6 muaj mas vdekjes pejgamberit Allah, vdes dhe Fatimja. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vdiq pejgamberi Allah që të përfundon sprovat e dunjas, që të njetën e ti mos të ankohet as një rast. Po më shumë e prokopon të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dini Allah. Shkoj të Allah, as një dit nuk anku për të lasha dhe sprovat. Po Allah ndërhin të pejgamberi Allah duke i thonë: la'allaka bakhi'un nafsak, o ti Muhammed, ata ta mbiç vetën tonë prej mërzive dhe brengave, pse njerëzit nuk me pranojnë dinin Allah. Ka ishte brenga pejgamberit Allah. Brenga pejgamberit Allah ishte emaneti Allah, të vazhdohet deri në ditën e gjykimit. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të lën një thesar të madh pas ati. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të mëson mban njerëzimin se si sakrifikohet për dinin e Allahut azza wa jall, pa thonë asnjëherë jo dhe pa u anku. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të lën shokët e tij në Medinë të tronditur, të cilët bartën emanetin e pejgamberit Allahut besnik, gjenerat pas gjenerate, brez pas brezi, derisa ne ardita që ne të shkaputmi diç nga jeta e tyre, nga sakrifica dhe sprovat e tyre, që të dim se dini Allahut azza wa jall don sakrific, dini Allahut azza wa jall don përkushtim, dini Allahut azza wa jall don çdo sen që e posedon njeriu, që të jep, që të hec dini Allahut azza wa jall. Pra vëllezër të ndershëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dahet prej kësaj dunjas, që shokët e tij me shpresë dhe ummeti i tij që të takohen me ta në ditën e gjykimit në xhennetin e Allahut, që u pat përmallu pejgamberi Allahut për vëllezërit e tij. E vëllezërit e tij janë ata të cilët nuk patën fat që të takojnë atë, nuk patën fat që të shiqojnë atë, nuk patën fat që të takohen me ta, mirë po patën fat që të ndjekin sunetin e tij. Allahu na bëv besnik në sunetin e tij, që të takohemi me pejgamberin Allahut, dhe pejgamberi Allahut publikoi përmallimin e tij për ne. Allahu na bëv të përmalluar gjithashtu dhe neve, që të takohemi me ta në Jannatul Firdaus. Dhe lutim Allahun azza wa jall që Allahu të na mbulon të metat tona, të na fal gabimet tona. Ka ishte vetëm një shkoqi që e vogël
nga jeta e pejgamberit Allahut, nga sprova që i përjetoi i dashuri Allahut, pa ankesë asnjëherë në jetën e tij. Lutim Allahun azza wa jall që Allah të na mundson që të takohemi me ta, me shokët e tij, me miqt e tij në Jannatul Firdaus. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu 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 Allah Allahu Allah